Bessa, mos buhargjit, mirë, asë së një keq, valla, mirë e ki. Edhe ti kur Valla, t'ma... ej, unë kam shku 4 kanadjeca e një dorsëm, oj, oj, që tash me gjitë burrin, ose lopa po dorsëm, ha? Unë ka hi lakmi, me poshë që jeme që shvalzëj, ki kështu, o, zët, me fustan të bordë, oj, oj, që! Shala ta qënë zëti. Me vellu të bordë! Snipe girl, falim qyre, dhe qyre maqësore që po të tajsha. Valla që ta djemë, a dim vesh kështu, a dim i qa, me shku mi qa dru, a dim i kjashe me bledi shka. Tajrit si kije. O jo ishe, qyre, për shembull, zban me po njërin në bukurin. O edhe ta të bukë, edhe ta pak që jonë qështot, atë dinë gjusë në tre, jonë qështot, ka jeti kjo i maqësore? Tyre, unë e për vete nuk e kësiri njëren asë në bukuri, asë në gjepë, se s'po du me full asë për të kalu me në teme, po edhe buke langë kër jam këto hongër. Në fakt, buke langë kom hongër une, për mi rujtë paret, për nejse me dollë me x personin, edhe me pos pore për shembull, me pagu autobusin, me shku dhe i dikon me taku, ose se sun pike me pagu kafe hiq, po bje fjolla, mi rujqet e pore për rrugë ose diçka. Për mos më ronë si që s'kam ose diçka. E une jam qësi personi që kam qef shumë mirë me ban, edhe nuk kam qef mi lip as partneri që e nja, as kërkujna hiq. Kam qef gjepin të. O, qaj djoll, nëse e du une edhe s'ko as buk me hangër, une e për shembul isha mundu ato të mund shmen temen me bon edhe me fos bash. Valla, maj malësore me t'ka të zuha isha di shka, këtymve dhe qata që s'kan shka me hangër për shembul, ko një tim, kur të ngin barkin, ta fut shkelim që s'pot njef ka ma. E, kjo më ka ndodh në jetë. E, edhe ata mos kofshën heq, bile. Në faqë prej si arraf si kërkujna heq. Se si mërë hapa t'hinim pun, mos më njufti mua. E po, që me bo, zut i shërë. Me dëmek i kini mu, a i vësh me mërë hapa t'i vetë. Qërë sa budal dhëtë më konë njëri? Po, a... Po, tas, o, qërë... Po, ne këm dojë, që ashtë të që shukon? Jullu që keme, qërë se këta ku jënë konë bebat, nona tyllë e i ka përkun, i shkoj këtë kryt heni kap tyllë, heni kap tyllë, a di shko kap tyllë? Ama oj që për duke me ngu gjithë modhen, se i modhen nuk për të mëse ke kjeqë, se mu më ka thonë mutra, ma mutër, kështu ma ashtu në, adin kërkan se këm gune, këm doshë ashtu me zemrën teme, këm doshë ashtu, edhe për ma futi që me ba. E për, a ke pa prane kur ta futin sa po dhem ka bërë raptja atë shifësha këtë dhe? Dhem që të momente, si ta arrojsh mo nuk kujtu atë hitë. Tane mas një vjetë, mas dy vjetë, mas rive, mund me jakësi zutë. Kështu që unë e jam rahat, kuna ketë si këmë ba si baj, edhe ju bas, falem ndiri qëmë. Ojo, ishe, nuk më nukur për kalume në teme asë një pikë. Une si jam kundrë për, du më thonë, si jam kundrë për kaona shka merë ka jeta jam, pe aty shi të dejkë shtu si jam kundrë, ham të rridal që thojnë ata, kajti këmë kërë, që shduë, si gruja që kërë, në po këmë ta. A më kona ishe dhe herë, si në kua tonën që tash, ma me një ishe që më artuhet për zetën guru bofshë. Ajo, se qëre, unë për veti kam besim dashuri, se unë nuk i rupi shprejsa. Oj, ljua që ka jam, s'kam kur par... Ajo, se... Ndjenë për dashni. Masë argjit, zotin dash breqe. Ajo, se unë kam besim dashuri, por nuk dhe me thonë që tash... Abedin. Pa po, ama për shemull, edhe që që po të mësonojshë? Ama në të zdu me talonë. Burin dush me dasht kështut për veti, jo mi kalzu dashtin, i kalzove dashtin, edhe një shkenim kam e të dhonë. O, unë jam njëri që jash preji. E, pa dhonë jam që jash preji, po qa që shtut nuk është mjë jash prej dikujnë.
Po Po heq pse mi pas sjell. ti jetë vetëa? E pa, jo, Po po, jo, aja po naj, se po, aja falemderit, po falemderit. se po, po unë të kam qatë për shemë, një tharit se përshira ka bavë laknina. Amo jo, ishe, unë njerë për njerë që jam të vendosë në kërkan, isha la zuti ja je din ku e kam fotin. Edhe te ke fundit, pëse s'vjen fotin me trokit në dejer? Ka dalë, a din Anë që sa mira s'kam ki ti, mirë, unë e mira hiq. ki. Qëre, Allah i kom shumë falë, vesh a e din ku shka më konë, fatu jetë. Apo kupton? Po. Nëse ti s'ki sabër, Allah i ka sabër, e ta qënë, po ti s'ki sabër, ti dush më konë Po, e knaj sa jetë të babërit e nesë. A jam e... ajo, se Ka dalë, nëse e kom kujtë. kam dikën në krah që jo mja vëllnet për jetën edhe nuk më interesan për kërkan jetë. Me dalë si ka delë natën e pare a pikë. Në diskoteka e nga si kom një që konë malësore, a vështë të vërtetë? Po, jam kënd, po, Po kështu hajtë një herë e konë në unë një aqifësha, po të së përshkon ditu në atë jashtë, me najtë jashtë me djemë që aty. kështu nuk dalë E pa shpesh, që shtu të bjem fjalla, se që delë një herë, edhe unë i sa shku me se ma dalë. kanë bo njerëzit që tash, vitë në përdojës ma kanë agjit që jetë nejtë. Haj, breko, ba, bashkë aty ki mu dashuru, në përdarës ma. Ja, oj, që, katër kanë agjit që një dosëm, hitë. Po, din çka, se nështë ta ke kesh shumë, me kanë thonë ata, i që kjo po kesh ka shumë, ja, nuk është për mu. A e ka dash me neti këshëm kështu si divan. Po ku ta qiva në në dasmë të të bukallë? Ja, oj, që vëlla, këm bo foto me vlet djemë atje. A, për që ata nështë ta dikush ka gjenjëzu që aty nëse a e ka dasht. Ja, oj, që une as Instagram së më kanë lyp, as snap, as numër hit. E Vish pëse si kam janë pa... lype ti që ka me nëse t'ka pëlqy nëj kush? Ja, mu së më ka pëllë që kërkosh, se... A, okej, okay, dan kanë një... Oj, që... S'kisha qef me përzi, jo, në... Patut në me trauma. Kukimit me trauma. Ekstrej. O, djem, a bën pa një... Në almazonin pak që kemë. A i vetë mena? Ja, vet jam. A, e ku javë qiva babën, s'pesheni qikina? Tu ju marrë, zot ju Se marrë. më Ma e një ka pretni, ton që kjo buku, o që s'm ka bu mu zot i mua, shkull, malësua e shko në jemi të është. Po si jam djallë, që ka me bu, edhe djallë s'kam, se ti shna pas djallë, malësua në pej flokve, ec mana, ec! Jam kote një frizirk. Jam kote një frizirk e kum që mamin më nëreqë. Edhe një grua të, putranike e dion li sojna për mua. Edhe unë goj kem punë, gjithë ka për shkojke, sa er kam hin live. Edhe tash e thiri, ja pruni paret për frizirk, edhe i fula, unë fuli, doli, kuqa, i djoli, se ish rrit jarë. U sara kuqa, i djoli, doli, pe i lokoli, shkoj me bubën e vetë. Tani, ta më ndeshtu me i zna, i të dha, ja, e thash tëngë, ja zgota.